Mi jemi thyrë prapë me prallë me të panjen minutat e fundit pas këtij bloku të marketingut. Tash është koha edhe për një këngë, cilën Remi dhe grupi Sevdalit do ta këndojnë. Ajo historia diçysh u kon me 3 në gjys, po ndoqet. Po, ka u bëj xhema ka qenë. Ka u bëj xhema, ka mbeti 3 në për. Në për Amerikë, në për New Jersey të i kërku Suzanën. Të lip Suzanën e... Me daltia, me da... Të lip njëmëse, me këqy me kryu familje, me daltia, një farë mangupi, po tash... Tash të ju kanë bëhë djelt. Do djelt që i kanë lënë për bot, ju kanë rrit, i kanë ardë mrapa, po lipin hise. Dhe me thonë, nuk ka vi se jale spanjull e ka dhe se jale shqiptarëve amerikane që i në bëhë në për bot. Ka u bëhë gjema tash u bëhë pak ma bluz. Ma bluzë, ka u bëjgjema me të bitë e vetë. Eftohën në skenë grupin ka u bëjgjema, dhe më thonë grupin Sevdalit me stilin e rritë. A ju ka dek në CD-a, shka ki ishka një veshë? Jo. Atëja këtu dhe t'ja bëjt do pyte një miku tam shumë të mirë, një e më prej kohësh edhe prej disa mërameve në Ulqin, është Mala, Smeli, ka u bëjt Gjema, i ka disa profesione mirët me muzikë, për ndryshe njët edhe si humorist të në herë, po njët përdiqma është, të më thonë atë punën që e mërë rogën është Polecë. Ka qenë Polecë, është Polecë, po. Edhe Polecë edhe humorist nuk shkon këqysh. Jo shkon. Jo nuk shkon. Polis nuk din me bëhaj gore, me polis duhet me bëhaj gore. E po, qaja është, valon, u janë talent i pasvullu. O, shumë gjina që ky talent më najtë një jargon edhe dikush duhet me zvullu, sigurisht jeftofa, e mërdhija në isa. Që, tash ma herët me polis duhet me bëhaj gore, po na nuk bëjmë hajgore shumë me polis. Mas shumë të hajgore që përbën qeveria. Në 200 sa euro rogë, hajgore ma të madhe s'ka. E, zdi që ka thonë. A të thonë në gjithë. Qa që kanë bugjetin. Qa që kanë bugjetin, po se një parë për qeverisë që kërkojnë për litëzve mjë rritë rogën. Se e mejtojnë me pas rogë ma të madhe. Dhe që parë në me të dalë me qëtë tesha këmë të nalë dhe me të thonë. A pe frinë që tu, a ki pi, a jo. A ki pas rasti kër njësë që t'kan njoft mës me besu që jeti si polic? Po, e këm pas një rast, o këm qenë për para ish polic, pejnë 7-7 të 9-10, 9-10 këm nga dubon për punë, u marrë një marrë me muzikë një 20 me Remin e Sevdalit, 2007 një më kyqë në polici, për nëj. Para 10 vjetën me që të grupë, në i safet kyqë, ato a mërshit me djepa? Po, 10 vjetë si pas ka fejtë. E marrë në vetë se s'kishin me konë me lamë. Në 2007 një më kryshin polici, përnojnë pikin ku fitore më të rodë, i përshëndes krej kolegët e mi, dhe në qëtë njërën pikë kontrolën në Keqikollë, në fshatën Keqikollë, një nëllë kërët, që shkë do të një nëllë, kështë e si polici tri, po ato i kështë apsu edhe ma herët, po deshke që ashtu në këtë sistemin e demokracisë. Edhe në Alenjonin? Edhe dola në Alenjonin e gjaqita stopin unë alë, minë Mercedes ka qenë dhe i avjitë mënë dhe përshëndetje mirë, mirë dita, a i pakesh, s'pon fletiq. Pash i lutë në dokumentet e kërit, patën shoferin, dhe në qërkollimit, a i pakesh dhe pjeve kresë, kështë të kesh, unë e largova, dhe më sashtë i ka plëcu kushtet me që unë shtimle, ku me ditë qka është. Pash i lutë në dokumentet, ku janë izi pakesh dhe, kjo ka mire më sheft, ti e ka u bëjgjema, një kje polici, edhe shkoj. Ata shokë, qka bo? A të da dokumentet, jo, më ta ka u bëjgjema, ti e ka mire më sheft, e shkoj. Sigurisht s'ka qenë regull, dhe shkoj, shkuat, ashtë. Shumë shkurt, se një është një një që ki pas në gjaja shumë, po një periud shkurt jetës tonë me në galzuat periudën më të fështiren, që për një është ma hajgarja. Koha kërëkonja 3 vjetë vëzvese që ki me dekë. A për dikën ke mundenjë për matat një arimit ke kalzu? Jo, kalzëm që shë ki hiran këtë.
s'po thëm bandierë, po këtë doktorve, e ka gjesh do 2 minuta të bo, edhe që është shku të hoxha në fund. E të gëllë. Këtë në vitin 94-95, pa të bove zezvallon, nuk e di, veç për në që zamra. Tashti, i shka u frigojshë edhe shkova të një kardiolog, jo, kështu të në bëllon, të pasha bëllon, e ka gëjnë ma bon, pse? Tha, di shka të shësja mirë, po ma bon e ka gëjnë doktor thjesht, e bon e rëtha mirë, jo. Tha, shkëta s'pëdi të në kërgjë. Pi veti do t'jerë, tha një kardiolog në bregdilit, ta është i mirë shënë. Unë ishte të banu të gjemi e lopet, shkova bregdilit e i kardiologu. Tha, shako mëndësini e ka gëjnë ma bon, tha po mërë. Që shpenin vetën, thosh, mirë, a kishtë të ljenë, jo, jo, thosh, jo, thosh, dhe që dishka, thosh, për më shtërë, dishka. Ma bon e ka gëjnë, tha, mirë, mirë, thosh, mirë, për momenti s'ki kur gjo njerë. E pagova por, e të rohë, shpjetuash marën, për momenti, ma boni. Unë të ashtë i peve zvesi, plisha borna, dëzemlë, se i pisha 4 në ditë. Nërë se ta petë shkova taj, thosh, a petë, përdu me boni, ja ka gëjnë, kur mi pova të borna, një shkio, a mos i peta se mundet një menë me dëpsu zemën, pa thashtë pa ma bon e ka gen, ma bon e ka gen, tha mirë i e s'ki, kur qëfar simptome s'ki, thashtë, mos e ka, mos e kom posë një solim në herë, po jo bre, s'ke posë solim, edhe rosh, pjetë për është zisarë, ta i e njofke dhe si ftyre krejtë, rosh të gjemi a lopit të robë në ka thejrë që të gjemë, e t'jep i shprint, as ka Luisi në mëzonë muet, te në bregdilit, për 7 minuta. Kër shkova aty, i mësoj zilës veç një rrëtë, spadel, i shkon kua e drekës. Te në t'jamoj zilën, te në skajnë, kër dula i shkon të ongër bëk. Ha, ka shë zamra.